Shikuesa ABC News, ju përshëndes, unë jam Fabiola Hoxha, jemi në hapësirën Tirana Live, do të jemi në vijim së bashku për përcjell zhvillimet më kryesore deri në këto momente. Më në fund, Himara e ka një kryetar bashkie. Kandidati socialist Vangel Tavo ka fituar bindshëm ndaj Petro Gjikuris të opozitës me një diferencë prej 1477 votash. Sipas Tavos, kjo është një fitore i Mariotove, ndërsa thotë se nuk do të bëj fest, premton se do të çnis më një herë nga puna për të realizuar objektivat prioritare. Ka një Himar të bashkuar, të qetë dhe pa probleme si edhe zhvillimin e turizmit. Kryeministri Edi Rama e quan një fitore spektakolare dhe premton se do të jetë krah Tavos për ta kthyer Himarën në 2030-ën një destinacion më të kërkuar të Mesdheut. Socialistët morën një fitore tjetër, ndërsa opozitarët humbin e radhës. Vangel Tavo është kryetari i zgjedhur i bashkisë së Himarës nga vota hedhur të dielën në zgjedhjet e pjesshme të 4 gushtit. Kandidati socialist ka marrë 5022 vota, ose 58.62% të votave, ndërsa rivali i tij, kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë, Petro Gjikuria, 3545 vota, ose 41.38%. Diferenca, siç edhe e parashikuan socialistët, është mbi 1000 vota, saktësisht 1477 vota në avantazh të Tavos. Përfituesin vend për fest nuk ka, ndërsa Himara është në kulmin e sezonit turistik. Që sot fillojmë punën për gjithë ato që kemi premtuar banorve, që sot të bashkuar gjithë, ashtu sikur se kemi thënë, të majtet djathë për te besimit të gjithë se cilit, problemet nuk kanë gjyrë, Himara nuk kanë gjyrë, të gjithë për Himarën e bashkuar, për Himarën e qetë, pa probleme, pa kriza, të gjithë për bashkëtesën, të gjithë për të bashkuar gjithë realitetet që ekzistojnë në këtë bashki. Për Petro Gjikurin vlen ende ftesa për të marrë posin e nën kryetarit të kësaj bashkie. Zoti Gjikuria, nëse nuk do të largohet për në Amerikë, është i mirëpritur të jetë nën kryetari i bashkisë, sikur se theksova pak më përpara, bashkia ka nevojë për të gjithë, të majtë dhe të djathtë, problemet nuk kanë ngjyrë, Himara nuk kanë ngjyrë dhe kështu do të vazhdojmë të drejtojmë bashkinë e Himarës. Mesazhin e urimit Tavo e mori herët në mëngjes dhe nga kryesocialisti Edi Rama përmes një pjese të takimit të tyre të fundit të premten e javës që shkoi. Me urimin për kryebashkiakun e ri të Himarës për fitoren spektakolare, kënaqësinë e mbështetjes domethënë se për Partinë Socialiste në zgjedhjet e djeshme, si edhe vendosmërim për ta kthyer Himarën 2030 në një prej destinacioneve më të kërkuara të Mesdheut, ku në radhë të parë të gjithë ata që punojnë në industrinë turistike në Greqi të kthehen për paga më të mira e për ajrin e pazëvendësueshëm të vendlindjes, ju uroj të gjithëve një javë sa më të qetë. Opozitarët e paralajmëruan që të dielën humbjen e tyre duke folur për një proces farzgjedhor. Bashkia Himarë është një bashki më tepër e humbur nga ata pas fitores që mori Fredi Beleri në zgjedhjet e 14 maj të vitit të shkuar, por që nuk e ushtroi as edhe një ditë detyrën për shkak të burgosjes për blerje votash. Megjithatë, zgjedhjet e së dielës i dhanë fund një konflikti mbi një vjeçar, por drejtimin e bashkisë dhe pas dy kryetarësh të komanduar që ulën përkohësisht në karrigën e kryetarit. Më shumë se 1 milion turistë kanë hyrë gjatë muajit korrik nga aeroporti Rinasi, duke shënuar një rekord krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas kryeministrit Edi Rama, të dhënat janë një tregues i transformimit epokal të Shqipërisë turistike në harkun e një dekade. Muaji korrik ka shënuar një tjetër rekord për numrin e turistëve të hyrë nga aeroporti ndërkombëtar i Rinasit. Kryeministri Edi Rama ka shpërndar shifrat përmes rriteve sociale, ku tregon se vetëm nga aeroporti ndërkombëtar i Tiranës kanë hyrë më shumë se 1 milion pasagjer. Sipas kreut të qeverisë, të dhënat janë një tregues i transformimit epokal të Shqipërisë turistike në harkun e një dekade. Shifrat e muajit korrik janë shumë të larta, thot Rama, edhe sa gjithë vitit 2013. Të dhënat zyrtare tregojnë se për periudhën janar korrik nga aeroporti Nën Tereza janë regjistruar rreth 6 milion hyrje vizitorë, që është gati pothuajse dyfishi krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar.
Në nivel 7 mujori, po ashtu kanë hyrë nga kjo dëgam mbi 1.1 milion pasagjerë më shumë. Referuar statistikave zyrtare mbi turizmin, kryeministri deklaroi pak ditë më parë se Shqipëria është kthyer në vendin e parë të hyrjeve në rajon duke spostuar edhe aeroportin e Beogradit, që historikisht ka dominuar në Ballkan sa i përket flukseve hyrëse. Fundjava ka sjellë një fluks hyrjesh dhe nga pika kufitare e Morinës. Nga të dhënat e shërbimit doganor në Kukës rezulton se deri pas ditën e së dielës ka ngaluar drejt Shqipërisë 13.294 qytetarë, kryesisht nga Kosova, si dhe 5.644 automjete. Është Nancy Van Horn, diplomati amerikane, që do të mbaj postin e të ngarkuarës. Gjykata e të ngarkuarës në punë ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Tiranë pas largimit javën e shkuar të David Duisner, e dërguar e re e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është shpritur këtë të hënë nga presidenti Barham Begaj. Kreu i shtetit uroi diplomatën amerikane për nisjen e detyrës, duke shprehur besimin se gjatë mandatit të saj do të përforcohet më tej partneriteti strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti Begaj rikonfirmoi angazhimin dhe kontributin në rritjet e Shqipërisë në këtë partneritet strategjik, duke shprehur mirënjohjen ndaj Shteteve të Bashkuara për mbajtjen dhe mbështetjen bujare dhe vendimtare ndaj vendit ton. Presidenti i Republikës theksoi gjithashtu se mbështetja e Shteteve të Bashkuara rrit angazhimin e Shqipërisë për reformat demokratike dhe sundimin e ligjit për pjekje këto të qëndrueshme me synim finalizimin e antarësimit të Bashkimit Europian. Përsa i përket situatës në rajon, presidenti Begaj u shpreh se Shqipëria vlerëson angazhimin e administratës amerikane, duke theksuar se roli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkanin Perëndimor mbetet vendimtar. Gjykata e posaçme ka caktuar masën e sigurisë arrest në Burg për Leonard Dukën, e akuzot për dy vepra të rënda penale, vrasjen e ish-policit Santiago Malko në gusht të vitit 2019 dhe sigurimin e kushteve për të kryer vrasjen e Ervis Martinajt dhe Eri Gers Mihasit. Gjatë zhvillimit të seancës me dyert të mbyllura, Leonard Duka, i njohur si kreu i klanit Duka, nuk ka pranuar të jap asnjë shpjegim. Leonard Duka u ekstradua të premten nga Belgjika për në Shqipëri pas kërkesës së autoriteteve shqiptare. Belgjika pranoi që Leonard Duka të dorëzohet tek autoritetet e vendit ton, pasi SPAK e kishte shpallur në kërkim për vrasjen e Santiago Malkos, si edhe për operacionin Revanshi, ku në total u shënuan 50 urdhër arreste, ndërsa u goditën 7 grupe kriminale. Është arrestuar në Kosovë një prej antarëve të grupit Çopjave në Elbasani, shpallur në kërkim nga SPAK. Arben Lamçe është vënë në pranga nga autoritetet e Kosovës pas informacioneve të nisura nga policia shqiptare për vendodhjen e tij. Ndaj tij, gjykata e posaçme ka caktuar masën arrest në Burg për 4 vepra penale, pjesë e grupit kriminal organizat kriminale, sigurimi kushteve për vrasje, si edhe pastrim parash. Arben Lamçe dyshohet se përdorej nga vëllezërit Çopja për vrasje me pagesë. Pak ditë pas urdhrit arrestit të lëshuar nga prokuroria e posaçme, është arrestuar në Kosovë një prej antarëve të bandës Çopja të Elbasanit, Arben Lamçe. I shpallur në kërkim nga autoritetet shqiptare, ai u kap këtë të diel gjatë një operacioni të policisë së Kosovës në një lagje të Prishtinës. Policia shqiptare ka siguruar informacionin për vendodhjen e tij dhe më pas ja ka dërguar policisë së Kosovës. Arrestimi i Lamçes është bërë me qëllim ekstradimin drejt Shqipërisë, ku do të njihet dhe me masën e sigurisë. Bashkë me të është vënë në pranga dhe një tjetër person në lagjen e Mshirë të Prishtinës. Arben Lamçe është një emër i njohur për drejtsinë shqiptare pas dënimit nga autoritetet italiane për shfrytëzim prostitucioni. Në vitin 2011 ai u kap në Elbasan dhe më pas u ekstradua në Itali, ndërsa në vitin 2016 në Elbasan dhe Tiranë ju sekuestruan disa prona, dyqane e troje, si edhe dy shoqëri private në emër të tij dhe personave të tjerë të lidhur me të. Në muajin korrik të këtij viti, gjykata e posaçme ka caktuar ndaj tij masën e sigurimit të arrest me burg për 4 vepra penale, pjesë e grupit kriminal, organizat kriminale, sigurimi kushteve për vrasje, si dhe pastrim parash. Arben Lamçe bashkëpunonte me vëllezërit Franz dhe Aydar Çopja në Elbasan për pastrimin e parave të përfituara nga aktivitetet kriminale. Me arrestimin e tij këtë të diel në Prishtinë shkon në 16 numri të arrestuarve me urdhër të SPAK të akuzuar për ngjarje të rënda kriminale, 14 për të cilëve në Shqipëri dhe 2 jashtë vendit.
Një 70 vjeçar ka dënuar për vdekje bashkëshorten e tij 64 vjeçari, ngjarje ka ndodhur në qytetin e Vlorës mëngjesin e të hënës. Ngjyllush Delia ka goditur gruan e tij, e cila për shkak të dëmtimeve të marra ka humbur jetën në spitalin e traumës në Tiranë. Ngjarja ka ndodhur në banesën e tyre në lagjin 28 nëntori. Dyshohet se konflikti fizik ka ndodhur pas një debati në moment mes bashkëshortëve. Policia ka vënë në pranga 70 vjeçarin Ngjyllush Delia dhe po heton për zbardhjen e ngjarjes. Mirë, ndalemi më njëherë tek një lajm i fundit. Një zjarri për masave të mëdha ka rënë në malin Gjallicë të Kuksit. Flakët kanë përfshirë rrezën e tij. Dy zjarr fikse ndodhen në vend zjarri, ndërsa efektivët po luftojnë me flakët, ndihmuar nga era e fortë zjarri po përhapet me shpejtësi në zonë. Mirë, jemi rikthyer në studio, vjoj me lajme. Turistët sfidojnë vapën e gushtit për të vizituar sitet arkeologjike në Durrës. Interes më të madh kanë shfaqur për amfiteatrin romak dhe Torre Veneciane. Pavarësisht se ndodhemi në pikun e sezonit veror dhe vëmendja e turistëve është tek plazhet, në Durrës interes ka zgjuar dhe historia e qytetit. Amfiteatri romak dhe Torra Veneciane kanë tërhequr vëmendjen e të huajve. Vizitorë janë turist nga vendet nordike, baltike, Evropa lindore dhe qëndrore. Ka një rritje goxha të lartë muaj gusht të turistëve, edhe shikojmë që mendojmë që edhe vim si do të jetë e tillë. Po zakonisht moshatrera janë ato që kanë më shumë interes, janë më shumë kurioz. Janë njerëz të cilët kanë studiuar për arkeologjinë, domethënë të cilët kanë interes me të vërtetë shumë të veçantë. Shtëpiori i parë i vitit 2024 ka qenë gjithkohës në rritje. Edhe ne jemi këtë, kjo është një fakt shumë i rëndësishëm për ne, për amfiteatrin e Durrësit, duke qenë sepse ka nisur me këmbë shumë të mbarë, ka nisur në rritje për të gjithë ne edhe për dallim nga vitet në vijë. Pritshmërit janë për shtim të numrit të vizitorëve gjatë vjeshtës, pasi rënja e temperaturave favorizon vizitat në sitet arkeologjike. Mirë, ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër njoftë të klikoni në webin tonë abcnews.al, të tjerë zhvillime gjeni të zbardhura në këtë faqe vetëm me një klik, ndërkaq në radio mund të na ndiqni në frekuencat 105 FM. Ne do të shihemi sërish bashkë në lajmet e orës 15, qëndroni me ABC.